Dakor, megjithatë Kosova, ashtu si Shqipëria vend antar në fakt Kosova ende jo, por edhe shumë vende të tjera marrin pjesë në samitin që po organizon NATO në Washington, nga ku janë përcjell mesazhe edhe se ndoshta kërcënime do duhet të përshpejtojnë antarësimin e Kosovës. Megjithatë, ajo për cilën liderët e aleancës ushtarake kanë rënë dakord dhe janë zotuar është që Ukraina apo rruga e Ukrainës drejt antarësimit është paktin pas. Mendoni se do të ketë njëtin shansë edhe Kosova? Shiko, kjo deklarat është një deklarat për të largojë, për të mos i mbetur hatëri të ftuarit, pra Zelenskit, në këtë rast që e kanë ftuar të merë pjesë, pra rruga e Ukrainës në NATO është pakthim. Po sa do zgjasë kjo rrugë? Cilat janë hapat e kësaj rruge? Nuk është përcaktuar asgjë dhe nuk përcaktohet asgjë. Pra shumë, do jesh pjesëtari NATO-s. Po kur? Cila është rruga që ndon ndjek për të qenë pjesëtari NATO-s? Po a mund bashkohesh në NATO? Nuk ka kur problem. Kur je vënë në luftë? Nuk ka problem, nuk ka në marrëveshjen e Washingtonit, formën e NATO-s 1949-ën, edhe në ajo që është rishikuar në 54-ën, nuk ka ndonjë specifik të caktuar që e ndalon qenien në luftë ose diçka tjetër. Pra, një pjesë e ekspertëve juridik thonë që ka, një pjesë ekspertëve thonë juridik që nuk ka, po të shkruajtur diçka faktike nuk ka, pra e bardhë nxehtë, thjesht çështje interpretimi, pra interpreton si të duash. Por edhe në rast se pranohet Ukraina në NATO, nuk edhe neni 5 që përcaktohet pra se pranohet Ukraina në NATO dhe neni 5 i angazhimit në luftë. Nuk është i detyrueshëm neni 5. Dhe po ta lexojmë të tërin atë nenin 5 të NATO-s, që të gjithë referohemi, ai thotë që shtetet anëtare të NATO-s duhet të vendosin tek e tek secila me vendim parlamenti, a do t'i bashkangjiten luftës apo ja do ta mbrojnë apo jo dhe në çfarë niveli do ta mbrojnë. Pra nuk e përcakton. Jo automatikisht një për të gjithë. Absolutisht nuk ka asgjë automatike. Pra nuk është automatike në të gjitha rastet. Pra thjesht po luhet me lojra fjalësh për të dhënë idenë që ne jemi me Ukrainë, Ukraina do jetë këtu, po kur të ta të vendosë ta fusin Ukrainën në NATO, a do jetë me Ukraina si shtet? Pra këtu është gjithë problemi. Prandaj po them që e the fjalën, po kur do bëhet kjo?